Stacioni i radhës i dialogut me Shqipërinë për çështjet e bugjësisë ka qenë fshati Kaldru në qarkun e Shkodrës. Bashkëbisedimi kryetarit Rama përqendrua në rritjen e mundësive për stimulimin dhe nxitjen e punës në bugjësi e blegtori, duke bërë të mundur rritjen e fitimeve në këtë sektor. Kryesocialisti u shpreh për një program të ri të Partisë Socialiste, që do të bëjë të mundur kthimin e dinjitetit të punës në fshat. Së bashku të shkruajmë dhe të realizojmë një program të madh ndryshimi. Një program të madh ndryshimi që duhet fillojë nga fshati, që duhet fillojë nga prodhimi, që duhet fillojë nga rritja e domosdoshme e mirëqenies për familjet shqiptare që jetojnë në fshat, për i duarve të cilave ne duhet marrim prodhime më të shumta, më të garantuara dhe me çmime më të arsyeshme në qytet. Rama përsëriti thirrjen për bashkim të të gjithë shqiptarëve kundër politikës së vjetër që kanë lënë vendin dhe sidomos fshatin në një gjendje të mirë.